Pardon my French. Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Pardon My French, gëzuar Kurban Bajramin të gjithë besimtarëve musliman, por jo vetëm, sepse ne shqiptarët kemi diçka shumë të mirë në çdo fest fetare, përveç se urojmë njëri tjetrin, por edhe festojmë. Festojmë. Ja, për shembull, unë jam i krishterë dhe sot kam uruar gjithë miqtë mi, më thonin gëzuar dhe ty, thoya faleminderit, s'jam, po faleminderit e marr si urim, pse jo? Keni ngrënë një drek Bajrami, me sa më the, Po. Kështu që gjithë urimet më të mira për ju që festoni, edhe për ju që familja ju ka mbledhur së bashku sot në drek. Ne jemi në krye të detyrës në këtë pasdite të së mërkurës dhe do të vjojmë këtë program me lajme shumë interesante dhe me një të ftuar të cilin dua ta falenderoj që në krye të herës, sepse është nisur nga Kosova, duke festuar edhe ai me familjen e tij Kurban Bajramin. Shëndrit Lumi do të jetë në pjesën e dytë të programit, edhe po vjen në Tiranë vetëm për Pardon My French. Kështu që e falenderoj shumë që bëri këtë sakrificë, edhe është shumë vlerësim për Top Albania Radio dhe për këtë program. Kështu që do ta presim në pjesën e dytë shëndritin, por ndërkohë ti Niko më trego pak se si të ka kaluar java, jam shumë kurioze për ty, sepse ke nisur këtë eksperiencë të re, të bukur, në një pozicion që të shkon shumë për shtat. Me vërtet? Po, ma the dhe nga afër, dhe kur fol në telefon, faktikisht është shumë emocion i madh për mua të jem në skenën e She's on Top. Nuk e di, kam emocione pafund sepse po rikthehem tek vetja ime e vërtet, pra që të merrem me modelet apo me veshjet, me gjërat, plus kam emocione sepse janë shumë vajza aty dhe do të jem tepër korrekt në përzgjedhjet e mia. Jam i lumtur se ndaj skenën me dy super bukuroshe, Sara Gjordeni dhe Francesca Rustemi, dhe jam me fat që jam në ekipin me Jetën, me Armendin, me Aneidën, me Fabion, me gjithë ekipin e Diell, dhe tani po kuptoj se sa punë, nuk e di, kolosale bëjnë ato ditë për ditë, se shikoj ato setet fotografike kur na vin, janë, nuk e di, si për editoriali të revistës Vogue, dhe them, nuk e di, që ndonjë super staff gjigant që punon. Po, se kur je i brendshëm e kupton më mirë, se kur shkon ndonjëherë kështu si i ftuar, je tepër normale, po. I privilegjuar, vendos mikrofonin, ulesh aty në koltuk, do flasësh për atë temën e caktuar dhe pastaj nuk e di se ç'bëhet në backstage, kështu që tani nga afër ti e kupton se ç'bëhet. Kishim një super lajm nga Sara. Po. Të dini të gjithë ju që ma ka thënë mua me Francesca Rustemi 3 sekonda para se të dite në sken, dhe ne, domethënë, na i tha, u pa me njëri tjetrin, Sara doli tisha, what? S'po e kuptonim, dhe thjesht na i bëri mos flisni, mos tregoni gjë. Shumë të lumtur që janë dy prezantuese, po. Ka nisur mbar. Pra ti ja ndollej që e ka sërish vajzë, sa jo ndoshta nuk e di. Unë mendoj që po është vajzë. Më duken kështu shumë prindër vajzash. Shumë të mirë, shumë të ëmbël. Po, janë tam tipik, duke parë dhe Neën që e kishte te episodi i parë backstage. Ishin, nuk e di, më ngjajnë si prindër vajzash. Edhe unë ashtu e kam projektuar veten, me thënë të drejtën. Au bërnën. Nuk e di pse ndjeja që do isha mam gocash. Po, e kisha këtë nuk të imagjinoj dot me çun ty. Po, ndjesia e Sarës është shumë e bukur sepse po shikojmë në një rol të ri nga juri në prezantuese dhe i shkon shumë. Kështu që ka nisur mbar ky sezon i She's on Top, goca të bukura kishet pafund. Po, dhe të ftuarit kishim Brikenën, Mateon. Po, se sa po pash, po qarkullon internet që janë hequr nga Instagrami, po mendojnë fansat që mund të ketë diçka, janë ndarë, si ishin ata në marrëdhënie? Ato ishin shumë mirë, po flisnin për planet se do jenë të dy tek Top Arena, pra që do të shkojmë nga 10 qershor. Pra qetësoni njerëz të dashur. Se përveç se janë bashkë në jetë, ato janë dhe koleg pune tani më. Pra do jenë të dy tek Top Arena, mezi po pres të shikoj se jam tepër kurioz. Por i pam tepër të lumtur, i pam tepër vibing me njëri tjetrin, nuk e di çfarë po ndodh momentalisht në internet, në rrjet. Në Instagram po flasin fansat që ndoshta nuk po ndiqen më, ose ka fshirë Brikena, më duket, fotot me Mateon, po ndoshta ka ndonjë projekt që do t'i lërë vëmendjen në Instagram. Ose base po i bën kastile njerëz, ëh? Them unë, tani unë si njëri intrigat që jam, do mendoja, bëjnë kastile për zhurmë. Niko thotë që janë mirë, kështu që le ta lëm me këtë. Dua të të paralajmëroj që të dielën kemi dy super të ftuar aty që do ju lënë të gjithë gojë hapur.
Një dyshe ikonike. Po besoj. Ti e di. Duhet ta prisni deri të dielën se cilët do të jenë ata. Jemi në Pardon My Friends, do të vijojmë programin tani me lajme të cilat kanë bërë xhiron e rrjetit edhe kanë ndikuar shumë edhe në le të themi viralitetin e internetit apo komente të ndryshme. Për herë të parë, pas një periudhe shumë të gjatë, Gjesti dha një intervistë për Goca dhe Gra përballë Orin e Biaj ditën e premte dhe ai foli shumë hapur për gjithçka që kishte ndodhur me të në këtë vit që le të themi ishte më i vështirë për të. Edhe e gjeta veten tek disa fjalë të tij që tha pasi humbi të vllan, unë nuk jam më i njëjti, nuk u ndava në 2 dhe 3 copa, po në 2000 copa dhe njeriu vërtet e kupton dhimbjen e tjetrit kur e ka provuar në lëkurë edhe vërtet ti tjetërsohesh kur humbet një njeri të dashur. Por ajo që më pëlqeu Niko ishte fakti që edhe pse Gjesti tha që unë nëpër video, klipe edhe në Instagram dali qeshur, i gëzuar, kjo nuk do të thotë që jam mirë shpirtërisht. Edhe unë ja kuptoj këtë, por e rëndësishme është që ai po fokusohet diku. Po fokusohet tek muzika, tek e ardhmja e tij, sepse ai aty e gjen vërtet veten, edhe ky mund të ishte shpëtimi për dikë që ka humbur një njeri të dashur, pikërisht ajo gjë që ti do të bësh më shumë ti. U preka shumë në fakt nga e gjithë biseda që ai bëri me Orin, edhe po shija në internet që njerëzit i filluan të komentonin dhe kishte komente nga më të ndryshmet, sidomos nga njerëz që në fakt kanë humbur njerëzit e tyre të dashur, edhe ishin me të, ishin pranë tij, ndanin dhe ata dhimbjen e tyre. Kjo do të thotë që një program televiziv apo një personazh televiziv apo qoftë edhe një intervistë apo një bisedë që edhe ne të dy mund të bëjmë këtu në studio, mund të përfshijë një publik të gjerë që kupton që nuk është vetëm, që gjen forcën të ndajë dhimbjen e tij me ty edhe nëpërmjet një komenti të thjesht. Kështu që dalja e Gjestit ishte diçka shumë e bukur, mendoj, televizive, fansat e kishin pritur me shumë gujë. Me shumë. Edhe në Twitter bëhej nami. Domethënë atë hyra Kastile për të parë nëse ishin akoma ndjekësit e tij aktiv pas një viti dhe ishin tepër aktiv, kishin pushtuar Twitterin. X-in, si i thonë. X-in tashmë. Por unë nuk kam një llogari në X. Unë kam, dhe më pëlqen më shumë. A ekziston mundësia që ta hapësh pa? Jo, dikur kam pasur Twitter, mund të jetë bër X dhe unë nuk e di më se kam hapur kurrë apo? Po, është bër. X dhe etiketë një pra unë ekzistoj, thjesht nuk di pse etiketë bëhet. Po e kam hapur dikur një Twitter, po. Duhet të gjej të mbaj aty. Skeç më do se nuk jam aktive fare. Por në të vërtet ishin pafund postime për comeback-un e Gjestit, gjithashtu kanë qenë edhe ka qenë aktiv të paktën në rrjetet sociale Gjesti edhe pa intervistën që kur u anoncua pra albumi i ri me Gimbon dhe aty shpërtheu kënga e tij, po. Do të thënë të dish edhe për padallonet e mia. Të dielën ishin komentet. Do dilja dhe aty. Po më e çuditshme ishte që po shija lajme në internet që Niko si ndodhe papritur, e thash çai ka ndodhur mor zot se e pash emisionin. Nuk më duk sikur i ndodhi gjë. Edhe pse është njeri që i ndodh gjithmonë një gjë. Diçka ndodh. Çfarë incidenti pate? Më mori në sysh Sara. Sara nuk është fare, shaka bëj. Pëlqyen shumë të gjitha të ditë varset e mia. Që ishin 2 kuintale gjysmë. Ishin 2 kuintale gjysmë dhe njëra ra. Edhe kjo imja peshon pak sot, po jo sa ato tuat. Ku I kishe janë nga një dizajn, faktikisht të vit ka menduar që të vishem nga dizajner shqiptar. Pra edhe kjo që do shihni të shtunën, po aksesorët e kësaj që patë të dielën janë dua të punoj me njerëz të rinj, dizajnerë të rinj shqiptar të talentuar, se ka pafund, jo vetëm këto rroba qepse. Shqiptar të talentuar. Dua të investoj këtë vit aty. Do të thënë dhe bën shumë mirë. Tek Niko vjen dhe si juri, po vjen edhe për të motivuar apo promovuar të rinjt shqiptar që në të vërtet janë përtej rroba qepseve, janë artistë. Janë shumë krijues në fakt. Po Gjesti u shfaq edhe tek padallona. Domethënë është kudo, momentalisht është sërish viral në rrjetet sociale. Po, është e vërtet kjo. Edhe te pantallonat e tua do doja të ndalesha.
Sa pellush kishin? Duhet kanë qenë rreth Të qepur mbi to? Rreth 70 arusha duhet kanë qenë. Isha e rënd si gjë, është bërë për 3 net, 2 orë çdo natë dhe e kam bërë vetëm për show. Unë e kam thënë dhe aty se u gjykova që e ke kopjuar këtu, e ke kopjuar aty. Të gjithë kemi kopjuar të njëjtën gjë, njerëz, mos u stresoni, si unë, si Gjesi, si Belen, të gjithë kemi parë të njëjtën gjë. Pra, të gjithë jemi inspiruar nga interneti. Unë nuk thashë e shpika, unë thashë e kam bërë me duart e mia. Kushdo mund ta bëj, po ishte shumë e vështirë për tu krijuar. Ku i gjete gjithë ato? I kam bler arushat në një faqe që ishin lodra second hands për fëmijë. Sa nice. Po. Në atë mënyrë edhe ke kontribuar dhe në një faqe në internet. Po, riciklova edhe disa gjëra, se ato padona nuk do vishen më sigurisht, po A keti një ide përveç arkivës, për shembull që ti ruash diku, tip muze? Kam një dhomë, po, kam. Me këto veshje që nuk do i veshësh më kurrë. E kam gjatë. Edhe nga shfaqjet e kaluara që kam bërë në karrierën time, po edhe nga këto tani mendoj që disa duhet që ndrojnë. Do t'ju ruash. Do t'ju ruaj. Si sytë e ballit. Dhe mirë do bësh. Juma, si duket luku i Gjensilës? Më pëlqen ky klipi, më pëlqeu shumë, dhe më pëlqen Gjensila me flokë të shkurtër në përgjithësi. Bob style, nice. Ngjan edhe më e vogël se ç'është. Po e vogël është më Gjensila. Po pra edhe më e vogël se ç'është, ngjan kështu si 19-18 vjeçare, vojt kile e ëmbël. Shumë kinge këtu. Po flisnim për të tjera ngjarje apo historira, edhe dhe po shikoja gjithashtu që Digitalbi ka nxjerrë një lajm në të cilin nuk nguroj të më tagonte. Domethënë, ata që menaxhojnë Instagramin e Digitalbi din shumë mirë ç'mundurim time për Tom Hardin. Dhe duke qenë se në Digitalbi ju keni Mobland, është një super serial që nuk dua ta humbisni për asnjë arsye, ju që nuk e keni parë. Po pritej të niste sezoni tjetër dhe me sa duket Tom Hardin e kanë hequr nga sezoni i dytë se vonohej në xhirime. Okej. Pra luan dikush tjetër rolin e tij. Nuk e di çfarë do ndodhi, po nuk e shoh, nuk jam më interesuar. Edhe pse nuk dihet nëse është përfundimtar si lajm, a do bien në një dakordsi, por janë ankuar të gjithë për Tom Hardin. Edhe vonoi nga 2-3 orë në shesh xhirim. Zemra ime, të dini ju se sa artist vonohen nga 3-4-5 orë dhe je i detyruar. Këtu i tolerojmë. Dikur po. Tani toleron më? Tolerojnë më njerëz, se çojnë dhe ikin, domethënë si në klipe, nuk ka më jeti artistja e madhe dhe po paguan edhe. Kush është i fundit që e keni lënë dhe e keni ikur nga shesh xhirimi? Me emër, në ta them me emër, jo, punojmë akoma. Po e pa edhe nuk e bëri më. E njeh, kemi punuar të dy. Po. Dhe ikëm. Dhe e lat aty. Po, e lam. Do me thënë, ky hiqet nga një serial, vonoi 2-3 orë. Unë me thënë drejtën do ta prisja edhe 5 orë. Tom Hardy. Unë as 1 minutë më shumë. Nga që është shumë më mirë se mua që kështu do ta vjen. Ti je natyrë që vonohesh? Vonohem, po. Jam dhe korrekt, ama. Nuk rrin të dyja bashk, vonohem, po jam dhe korrekt. Ndaje mendjen. Jam dhe korrekt. Në takime që duhet jem shumë, ja, për shembull unë këtu gjithmonë vi on time, vi. Po se jemi live dhe fillojmë në orën 6, nuk e nga lëviz. Absolutisht. Po gjithsesi jam korrekt edhe të shizon top, shkoj 1 orë gjys para. Pra, që ta dini, Niko Komani është korrekt vetëm në për programe. Në punë ose në kur po shkoj në një takim që do diskutojmë diçka për punë, për kafe gjëra kështu vonoj. Vonoj një 10 minutë maksimumi, jo më shumë. Po mirë, unë thash se bëje në. Jo, nuk vonoj kështu, se më vjen keq për njerëzit që presin dhe nuk do doja kur ti nuk ke as makinë, nuk thua dot po parkoj, si unë për shemb. Erdha, po parkoj. Unë vi me taksi dhe them ka shumë trafik. Ka trafik. Ka gjithmonë një arsye për të gjetur një justifikim. Kështu pra Moblandin, të cilin siç po thoja e keni në digital, është një super serial, flet për
apo mos bëj spoiler. Jo, më thuaj, unë dua ta nis tani, me që më the. Është një grup mendo pra personazhi kryesor, imagjino çfarë aktorësh ka aty, Pierce Brosnan, nuk di domethën, edhe Helen Mirren. Aha. Mendo. Domethën Helen Mirren priste orë të tëra Tom Hardy. Po. Okej. Tom Hardy po ashtu ka dhe aktorë të tjerë shumë të mirë dhe bëhet fjalë për një mob land, do me thënë bëhet fjalë për një grup të organizuar, nuk e dia mund ta quaj mafje, po ka shumë histori, gjëra, intriga të fshehta, aksion. Edhe emocion në të njëjtën kohë, se ka përfshirje shpirtërore, familjare, njerëz që ndahen nga jeta, do me thënë është shumë i bukur. Edhe ti futemi një herë tani që kemi. Tani nuk e di, a do pres sezonin e dytë. Po ti duhet ta presësh. Po jam dhe kurioze nga natyra. Dhe dua të shoh domethënë se si do të jetë vazhdimi i serialit, se është ndër më të shikuarit së fundmi edhe ndër më të komentuarit. Veç faktit që ka histori shumë të fortë, ka dhe aktor super të mirë. Kështu që edhe për respekt të këtyre duhet parë. Të këtyre njerëzve këtu. Edhe nëse nuk ju intereson bota e krimit në Britaninë e Madhe. Kështu që këtë kisha unë, domethënë ishte një lajm Nikoj që vërtet më lëndoi. Edhe gjërat e mia emocionale dua t'i ndaj në këtë studio. Unë jam i lumtur në të kundërtën e kundërta jote, se mbas shumë vitesh rikthehet filmi Scary Movie 6. Nuk e di a ke parë ndonjë nga 5 të kaluarat. Unë jam big fan i tyre, i humorit. Kam parë vetëm për komedin po thua. I kam parë një Scary Movie. I kam parë me Anna Faris, disa, po nuk është të preferuar. Do me thënë, kjo reunion ndodhi mbas 15 vitesh dhe unë jam shumë i lumtur dhe mezi po pres datën, më duket 5 qershor që nis premiera botërisht dhe të iki ta shikoj se sa janë plakur njerëz, sa kanë ndryshuar. Po këtë reunion ndonjëherë ose rikthimet, ndonjëherë edhe sigurisht gënjejnë pak fansat, si të duk djalli Veshprada për shembull. Mua më ka pëlqyer. Pse? Se komentet nuk kanë qenë aq të mira në rrjet, për këtë po pyes. Pra ndonjëherë pritshmëritë janë shumë të larta, nisur nga filmi i parë dhe pastaj në të dytin sigur kam punuar në revist mode dhe atë ndryshimin që u pa tek filmi, pra nga të qenurit një revist normale kalon në një revist digital online. Unë e kam kaluar vetë, e kam përjetuar dhe e di sa e vështirë është dhe e di që në ato momente fliten shifra me sponsor, me gjëra që dikur ti nuk i flise se merr dikush tjetër, por tani artikuj duhet shesin, gjithçka duhet ketë lidhje. Duhet ketë klikime. Me klikimet, gjërat që kështu E frikshme ka qenë ajo periudhë, kam rastisur dhe ti e ke nga printi në digital ishte, nuk e di. Ishte një kaos, sepse ti mendoje që mbase ti po punon për si një vrim në ujë, se nuk e di atë lexonin njerëzit, a bënin njerëzit, nuk kishte kaluar ky tranzicioni nga print në online, që kështu ka qenë. Në Kosovë kanë filluar më herët me digitalin, dhe këtë e ditë sigurt. Si gjithmonë më herët ato. Si gjithmonë më herët. Shkëputemi, ka publicitet, rikthehemi për pak. Do të presim Shëndritin të na bashkohet në pjesën e dytë të programit. Ka bërë shumë deklarata Shëndriti së fundmi. Si është mbyllur ajo gojë? Do t'i flasim të gjitha. Ka thënë gjëra për ish-banorët, por përveç kësaj, jam shumë kurioze të di për planet e tij, duke qenë se vjen nga media, por jo vetëm. Vjen si fizioterapist fillimisht. Dhe pastaj në media. Si jam mirë sot. Do flasim për gjithçka me Shëndritin gjatë gjithë kësaj periudhe, tani që janë edhe më të qetë pas daljes nga shtëpia e Big Brother, ndoshta janë edhe më të lirshëm në biseda, po Shëndriti është në përgjithësi i tillë. Edhe e shohim pak më ftohtë tani situata, se ndoshta më një herë pasi del nga shtëpia edhe i ngarkuar emocionalisht, edhe ndonjëherë mund thuash dhe diçka që edhe në ato momente mund të jetë momentale. Mund të jetë e momentit ose je i ngarkuar edhe nuk e mendon gjatë, por tani që është më ftohtë situata, njeriu gjen edhe gjëra pozitive tek momentet negative. Unë mendoj që ai do jetë edhe më i ashpër.
duke e njohur. Mund të jetë edhe më Po ti atë do. unë për atë jetoj. Ti për atë jeton. Dhe Për deklarata, për drama. Drama ka marca deklarata që ka bër, jo miri kështu, jo gjesti ashtu, thash me vete, ky nuk ju mbyll kjo gojë me këto deklarata. Nuk ka qime në gjuhë. Fare nuk ka. Fare nuk ka. Dhe ne e duam shumë, kështu që në pjesën e dytë të programit do të flasim për deklaratat e tij, për se si ka kaluar gjithë kjo periudhë e tij, edhe për planet që do të ketë në vazhdim. I japim fund kësaj pjese të parë, ju do të dëgjoni edicionin e orës 19, përcjell nga gazetarët e Top Albania Radios, dhe ne do të dëgjohemi në pjesën e dytë të programit. Na është bashkuar një super djalë, të cilin unë e falenderova që në krye të këtij programi publikisht, sepse sot është një ditë feste, është një ditë që kalohet me familjen, ka qenë dreka e Kurban Bayramit dhe Shëndrit Lumi u nis nga Kosova për të ardhur në Tiranë. Mirë se vjen. Mirë se ju gjeta ju. Dhe shumë faleminderit. Shumë energji e mirë fillimisht, edhe faleminderit shumë për ftesën, shumë energji e jashtëzakonshme ku bashkë me juve. E prita, nuk është se prita, se e transmetoni të njëjtën. Mirë se na vjen Shëndrit, u bë pak që nuk të kemi parë në Tiranë, në dalje publike, por në Instagram edhe në rrjetet e tua sociale ke qenë zjarr. Edhe kjo është shenjë shumë e mirë. Duket i freskët, i çlodhur, del aty në Instagram dhe thot hello Ziza. Më kënaq pafund, domethënë ka krijuar atë fanbase-in e vet, ato njerëzit që e ndjekin për rutinën, për gjërat që flet, që bën, më pëlqen kjo gjëja. Shumë faleminderit Niko. Po është një dritare, të cilën ne kemi gjithë ku komunikojmë me njerëzit të cilët na kanë përkrah, edhe padyshim që duhet me qenë pranë tyre, jo vetëm kur kemi qef në herë edhe kur s'kemi energji edhe diçka, prap ngritemi për ta, edhe unë e bëj me shumë qef. Realisht nuk e ndjej fare si lodhje ose diçka tjetër. Ka qenë një periudhë që në fakt, ndoshta për gjithë ju që provuat eksperiencën, le ta themi të vështirë të Big Brother VIP Albania, edhe pse është besoj ndër më të bukurat, por ka qenë një periudhë pak më e qetë për të gjithë ju. Ndoshta jeni qetësuar edhe nga ana emocionale, po thoja unë pak më parë. A e ke më atë inatin e sapo daljes me ndonjërin prej tyre apo? Në fakt, unë kështu punën e inateve me banor nuk është që e kom përjetu kështu pas daljes time. Mua më mungon shumë Big Brother, nuk e di tjerëve, mu po mungon shumë. Ajo shtëpi, ajo energji, ajo zhurma, po mungon, nuk e di pse. E kom marrë me shumë sportivitet, pavarësisht që është ajo faza e post Big Brotherit që ti nuk e din kush je tash në publik, sepse ke hy me një pasqyrë, po tash ke dal me një realitet tjetër, edhe njerëzit tash të njohin pak më në detaje se sa ti qysh ke mendu që të njohin, sepse ndoshta brenda na jemi rezervuar në disa pjesë, por realisht publiku i ka pa shumë më ndryshe. Edhe nuk e di, sa i përket banorëve, unë qashtu prap i perceptoj secilin prej tyre. Domethënë nuk është që tash kam pas ndonjë qëndrim tjetër, nëse ka qenë i keq, ka me qenë i keq, deri në momentin kur vendos më ndryshu bindjen me naj vepër tëna, ku pe di. Me bon ai mrekulli. Po, përderisa rrinë në për rrjetet sociale dhe bëjnë gëzuar për haters, nuk e di. Kam dyshimet e mia, po thon Shëndriti. Tani me që kuptova për këftë. me që ndërto njëra, ndërto. Me që të ka marrë malli për shtëpinë, Niko është tek një pjesë e Unë jam tek shtëpisë. pishina juaj. O zot, sa mirë më le të kom përcjell. Madje kam aty dhe Nikol, që do jetë edhe zyrtare tani më, që është prezantuesja e She's on Top Club. Nice. Dhe po më thoshte në disa xherime që sa weird ndihem këtu, them pse? Se këtu aty pija kafen, më tregonte aty jemi zën, këtu ka ndodhur disa gjëra të tjera dhe unë nuk i ndjej fare, unë thjesht jam në një ambient që se kam përjetuar. Kur u kry Bigu krejt, edhe shku me i marr disa valigje do gjana që na kanë bet, edhe pja bëja disa pjesëtarëve aty të produksionit, i tham, a bamre, veç një herë ti dej në borë. Veç edhe një herë. Veç edhe një herë, ta shoh. Jo, tas lego. Domethënë është një eksperiencë që të mbetet brenda zemrës, apo jo? Unë uroj që krejt ata që kanë qef me përjetu,
Adin, inshallah ju realizohet Andra, unë e kom pas shumë qef si eksperiencë dhe jam shumë i lumtur që më është Që kur të njoh ke pas qef. Po, besa e kena diskutu edhe dyqysh jam e kom marr në qasi mënyre sa që gjithçka rreth bigut më mungon. Do më thonë, më mungojnë edhe reklamat në për shtëpi që ka qenë. Për të gjithë ju që nuk e dini, pavarësisht se bën modestin, Shndriti ka qenë pjesë e Big Brother përpara se të hynte në Shqipëri, se ka qenë një ndër opinionistët më interesant në Big Brother Radio dhe gjithçka që ndodhte apo zërin e Kosovës e sillte në Shqipëri për të dhënë opinionet e tij se si janë parbanorët. Ke qenë shumë pikant në komentet e tua dhe shpesh ke qelluar. A të funksionoi intuita që ke pasur si shikues jashtë teksa e komentoje dhe kur u fute brenda si banor? Shumë pyetje e mirë, edhe pse shumë banor thonë, kur ti në brenda është tjetër çka. Okej, është tjetër çka në kuptimin e jetesës, e tjetuarit të eksperiencën. Por njerëzit janë të njëjtë, njerëzit nuk ndryshojnë. Ajo që jepet është ai person, pavarësisht që ndjesia, energjinë ti e merr në trup e jeton. Por na si shikues nuk jemi të lidhur shumë me empati, me gjana pak ma të ndjeshme, sepse ty nuk po të servohet ai debat. Nuk po debaton Shndriti me Jonidën, okay? Po debaton Niko me Jonidën edhe unë dhe Shndriti e shikon nga larg. Por unë shkoj e jetoj debatin, është tjetër gjë, por është më personale. Njerëzit, mendimet janë po ato që i keni pa dhe jo. Kemi publicitet, Niko, se e di që u bëre gati të përvishesh dhe dëgjojmë pas pak. Alban Skënderaj është albumi i tij më i fundit për të cilin Shndriti po thoshte që është shumë i mirë. Ekstrem i mirë, se jo i mirë, por shumë i mirë. Kthim tek rënjët. Po, e vërtet, bile ajo pjesa edhe një këngë tjetër që ka Vasho, pastaj pianisti, diçka tjetër. Ç'ke moj piano që po qan, sa qaj më ty. Niko? Ç'ke moj piano që rënkon. Ej, sa bukur këndon? Por ima kuku. Pa hiri, se veç më ndalin talentet në top. Tani me që jemi tek talentet, përveç se kemi njohur si gazetar, si moderator, Shndritin, ti ke qenë fizioterapist. Fillimisht jam hala kam këtu fizioterapist ishte një profesion që njerëzit nuk e dinin që ti e kishe derisa u bëre pjesë jo vetëm e formatit po edhe e medias, pra është diçka plus. Si i lidhet ti këto të dyja bashkë, se jam shumë kurioze. Është shumë interesant. Kam janis. Okej, ishte unë si student i fizioterapisë në bachelor në atë kohë, bëja studime shkencore, bëja matje, mostrat mëdha të vogla, bla bla bla. Edhe i marr një mostër të studentëve, të nxënësve në klasave të para kryesisht, për mira më shkurt për shkak të çantave të rana, edhe thosha për deformimin e shpinës. Po, apo ndikon se shumë të rënda. Edhe dalin rezultate shumë interesante, edhe unë shkruaj Sarandes, mikës time tash që kanë një emision shëndetësor familja jon, i tham po du mi prezantu çdo dhënat e emisionit jot, a mundem. Edhe s'pres realisht me më këthy përgjigje se si student isha kush këshyr këto volumtimet mia. Ndërkohë më fton po ashtu i filloj unë i diskutoj këto të gjetura. Pastaj ky hulumtim më publikohet në revista botërore, merr një GDP shumë të rëndësishme. Pi aty normal motivon për me bo artikuj edhe gjana, edhe unë i hy fushës shëndetësisë për me shkru artikuj. Edhe i tham kësaj Sarandes, a mundem unë me ty jap artikujt, me i publikum platformën tënde. Ajo po tha ti po vjen me mu kismet, me qenë në emision bashk. Edhe me i tregu çdo javë gjeturat e tua. Okej, nga aty unë e pata rubrikën e të rejat nga bota shëndeti e të jetja. Kala një kohë, ma lën emisionin komplet vet. Pre aty, drejtori i televizionit ma jep një hapësirë televizive të programit të mëngjesit nga ora 7 deri në 10:30 live. E marr krejt përsi autor producent. Pastaj pre aty, pas një viti e gjysmë, kaloj në prime time me një emision tematik temave sociale. Pra është një farë roller coaster. Pra është një moment shumë interesant ky yti.
që ti nuk e kishe imagjinuar që mund të ishe pjesë e medias. Kam pas shumë qef gjithmonë. Po të erdhi rastësisht. Ja, janë disa njerëz të mirë Niko që japin dorën edhe kur shohin potencial. Kështu që ja ku e kemi shndritjen sot. Ja, dhe Jonida ma ka dhënë shpesh dorën jetën time që kështu. Ne kemi një jetë që njihemi bashkë edhe. Po, është mirë disa herë që të thuhet mirënjohja që ke ndaj njerëzve që të kanë ndihmuar. Unë kam përmend gjatë gjithë kohës edhe në Big Saranda në fakt ka suportuar shumë. Po, kam, nuk e di, s'kam fjalë, unë jam shumë mirënjohës për të, edhe e du shumë, bile pak më kohë më pare festoj ditëlindjen. Nuk ti qysh kthehen të mirat për pas me qenë mirënjohës, sepse gjanat e bukura ndonjëherë nuk kanë edhe çmim për me u shpërbly. E di, ndonjëherë di si është që të punosh fort, e ta bësh atë njeriu që të ndihmoj krenar, do të thuash që tjetër të mendoj që ja vleti që ndihmova dhe i lash ta hapësirën. Interesante. Tani ne jemi bërë shumë sweet, besoj kuptuat. Ore ke parë ndonjë diferencë pas daljes së Big Brother të janë afruar njerëzit më shumë se tani je i famshëm, je shndriti. Do me thënë shok të rinj, shok interes. Po, na jemi pak edhe si komunitet, si shoqëri interesagjie. Do me thënë njerëz që dikur mbas edhe thonë ne ç'kemi kush tani thonë ka nord njerëz që s'kum fol ndoshta që 5 vjet. Do me thonë hey, apo pim kafë. Dura. Who are you? Kush je? Ku je kon? Pastaj ka pas për shembull disa dyer të cilat më janë mbyll për shkak se nuk e shumë diçka bla bla bla. Më kanë kontaktu vet. E pastaj unë i mbylla dyert. Sepse në botë, në jetë, mendoj që njerëzve, pavarësisht kush janë, kush fshihet pas asaj kornize, unë mendoj që çdo njeri e ka të nevojshme me pas një shans për me dëshmu veten. Ajo që kam kërku ndër vite në shumicën e disa dyerve shumë të rëndësishme për ndërtimin ose step up të karrierës time, nuk e kam gjetë këtë besim për me ma dhon mundësinë me dëshmu vetën, jo me më falë diçka. Kam dasht me më lanë me fitu vetë diçka, por më jep mundësinë. Kështu që jam falenderus për ata persona të cilët kanë qenë shumë suportues në aspektin e krijimit të shëndritit që është sot, edhe një falenderim shumë të veçantë është edhe për produksionin e Big Brother VIP Albania që kam besu të unë, se mos të ishin besu që të zgjodhen si një prej le ta themi dhe protagonistëve, sepse menjëherë sapo hyre. Ai në gjysmë finale shkova ata. Zure vend mirë, në gjysmë finale shkove, kështu që sa i mirë misioni u krye. I ëmbël, po s'na tha ka bërë blokët nga ish banorët. Jo, nuk i bëj blok. Në fakt unë për më nuk është që i bëj blok, po nuk i kam as follow. Shumicën, shumë pak banor kam. Kë ke follow, pra? Grupin pozitiv. Ja të kontrollojmë neve. Nicole, Egen, tjetër kërkan. Nuk ke askën tjetër, Niko, ke disa lajme të cilat i ke bërë gati edhe shndritjen në fakt pas daljes i ka dhënë ca deklarata dhe duam të dim a vazhdon të ketë të njëjtin mendim edhe sot pasi kanë kaluar le të themi gati 2 muaj nga përfundimi edhe jo më kote nisëm atë qetësinë që tani ishe gjërat pak më ftohtë. Hajde tash ja përgjigjet. Lan ka thënë shndriti që nuk shoh të ardhme artistike tek miri. E mendon akoma këtë? E beson akoma këtë Po, nuk besoj që mundet ma me pas diçka ma shumë miri, përveç që ato që e ka kriju. Unë nuk besoj që miri ma mundet me imbush stadiumet, ose koncertet, se tash këngëtarët mu po m'pëlqen shumë që kanë dalë me një avaz ndryshe, pra kanë dalë në për koncerte, jo në për klabe. Që po thua po bëjnë koncerte. Po. Sepse unë mendoj qëra Jonida me qenë një këngëtar elitar që krijon hite të jashtëzakonshme, kemi shembuj të shumt, të mushët koncerti, të mushët salla që se ke iden. Nuk po them që mirët si mushët, nuk e di, por mendoj që epoka
ndryshojnë, vinë artistë të ndryshëm. Për kohën që ka qenë miri, ka qenë i jashtëzakonshëm, West Side Family, por sot nuk është më koha. Unë mendoj që gjenerata e West Side Family ndoshta zgjedh më pak t'i frekuentoj qoftë klubet, qoftë sallat e mëdha të koncerteve, më lërë të korrigjoj. Ato do thonë, bravo. Sepse unë jo vetëm që jam gjenerata e Mirit, kam shijuar West Side-at në gjitha epokat e tyre, Mirin po ashtu e kam mik prej shumë vitesh e njoh. Jo shok të ngushtë dhe po bëj tani avokatin e djallit dhe po e mbroj dhe po të sulem ty me që je këtu në këtë studio. Por po flas çfarë mendoj. Po flas në aspektin e deklaratës. Për shembull, me thënë të drejtën nuk më erdhi mirë që the nuk ka të ardhmë artistike, sepse kjo nuk përfshin atë që ti sapo shpjegove, pra këtë pjesën e koncerteve, se kur thua nuk ka të ardhmë artistike, një artist që nuk ndalet, patjetër që ka gjithmonë të ardhmë artistike. Dhe ai sigurisht që ka bërë këngë, kanë bërë koncerte bashkë me Landin, edhe me thënë të drejtën, klubet kanë qenë plot. Ndoshta një koncert i madh i tyre ende nuk është projektuar për të realizuar ashtu siç ti po thua, siç kanë bërë dhe artistë të tjerë, por nëse ata vendosin ta bëjnë një ditë dhe stadiumi do të mbushet, domethënë ti i bie që e tërheq mbrapsht këtë deklaratë. Patjetër. Dal me një video, tham, kërkoj falje, bravo ju koftë që jeni mbledh, edhe jeni duke dëgju muzikë. Por ka gjithmonë një por, është ndriti. Koha është faktori më i mirë i gjithçkaje. Na nuk i vendosim pika deklaratave ose çysh tham unë çashtu është. Është mendim, edhe e mbroj mendimin tim përderisa e njo paka shumë këtë treg të showbizit edhe mendoj që mundet me prodhu. Në artisti nuk nalet se prodhuar, i veç kur vendos vetë mu nale dhe... Kënga gënjeve për shembull si të duk? Beso që nuk jam... Qëre, se unë nuk jam një person që e përulli artin e dikujt, okej? Mu më kam pëlqy këngët. Unë i kum këndu edhe në shtëpi këngët e Mirit. Edhe i kum thonë edhe vetë shumë këngë e bukur, ekstrem, shumë e mirë. Por nuk do të thotë që krijimtaria sa do e mirë me qenë, se unë nuk po tham që është artist që krijon vepra të këqija, ose jo të mira. Sa do kudo, sa do që të krijoj. Si ta ky gjenerata Mirit nuk shkon klube? E njefti nonën ku? Nona mbante klube. Po nona si puna jote shkon, por një audiencë shumë e madhe është jashtë, përveç ne që jemi pjesë e këtij tregu, dhe ne shkojmë edhe për suport, edhe shkojmë edhe pse marrim një ftesë, shkojmë për ta nderuar, se na kanë nderuar. Se na kanë ardhur dhe do t'ju shkojmë. E kështu, do t'ju bëjmë një shpërndarje e të Niko e sqaroi këtë deklaratë. Ka thënë që nuk mendoj se është lojë. Ka thënë që Rogerti mendoj se është njësoj si brenda si jashtë. Si jashtë, mbaje pauzë këtu, ti pyetjen dhe përgjigjen, publicitet. Shëndriti ka thënë që mendoj që nuk është lojë, mendoj që Rogerti është njësoj si brenda dhe jashtë. Dhe jashtë, vazhdon ta kesh atë mendim? Kujdes sa thua për Rogertin. Jo, as pak. Se je avokati i djallit ti? Unë jam një nga pëlqyesit e tij. Mirë shumë. Na do lojë. Çfarë ka bërë Rogerti jashtë që më na dëshmon të kundërtën? Jo, isha po të bëja unë një pyetje pse e ke thënë. Vazhdon të mendosh ti gjë domethënë. Jo, unë mendoj që është përderisa brenda ne kemi përjetuar një Rogert sulmus, atakus. Jashtë nuk kemi të nejtë me to, për me apo realitetin e jetës së tij. Nuk kom po nëjë deklarat. Ka bërë shumë gjëra, ka bërë reklama, ka pas bashkëpunime, ka bërë 2 këngë. Pa i tha që nuk e ndjek, kështu që. Po, ama nëse ka bë edhe këto nuk tregojnë për personalitetin, se edhe unë kom bërë reklama, kom bërë kështu, po. Ideja për me njoft sa vulgar mundesh me qenë, si që shke qenë brenda shtëpisë, nuk kemi pas mundësi me pa. Pësho që i ka hi muzikës. Kishte bërë një këngë me Ronaldo thash, besoj që i ka bë shumë për show-at të parën. Kjo e dyta me Labinotin. Ishte më rëndë se shumë pak e kom dëgju, kështu në për Reelsa, jo kështu me hy edhe me dëgju këtë këngën. Unë mendoj që edhe unë në Reelsa në fakt e pash, se që kishte një as soon as possible që nalet prej qësaj muzikës, nështë
pak i shkon si çuditshëm. i shkon shumë ide e mirë mu kyç në profesionin e tij, gazetar. Ndoshta Kur more? Kur tash nëse është strateg në lojë, le të jetë strateg në jetë. Cili ishte lajmi tjetër? Atëherë ka thënë Sa lajme ke bërë dhe ti? gjesti më i Bomba fortë ke se nxjerr. Selin. Ha. Unë nuk do ta thoya kur për shoqen time të ngushtë të Çfarë gjë. ta Selin Çado që të pasi ti ndodhte. bëre këtë deklaratë? Sepse ka pasur një audiencë të frikshme, thot gjesti. Shiko, është diçka që nuk mohohet, unë mendoj. Për shkak të natyrës së zhvillimit të formatit nga gjesti. Domethënë, ai hyre në një platformë në Kosovë, erdhe në Shqipëri, jetëgjatësia e të qenurit izoluar, Zemrat që mori. dinamikat me secilin banor, domethënë i ka pas të ndryshme, të veçanta, të ndara. Tash, unë jam shumë realist. Selin në Big Brother VIP Albania 5 ka qenë më e forta. Dinamikat e Selin kanë qenë që edhe ne sot e flasim krejt nga dita një, domethënë ka qenë një njëjti narracion i luftës. Me Rogertin e ka pas narracionin e luftës ndryshe, me Mirin e ka pas ndryshe, por e gjithë shtëpia është investu te Selin. Tek Selin, po. Ndërkohë që gjesti është investuar te secili banor me ato Ngacmimet e e veta, tij, me provokimet humorin. e tij. Kështu që për mua pa dyshim që janë diçka të pakrahasueshme. Selin e kupton, kjo nuk është diçka kur të është një garë, gjesti, Selin, Lueze, këto All Stars, Do jesh në All kush Stars? është. Nëse Nëse bët mundesh? ftesa, po mëre unë edhe në 6 që tash kisha hyrë. Lajmi i Ti dhe radhës, Sabiani? Të pandashëm. lajmi i radhës është shëndriti, sa la. dua shumë të prezantoj Big Brother Fan Club 6-ën. Hënjer. Ku ka dal ky lajm? Jo, këtë e thash unë, por Se shkon ide e keqe. Nuk i shkon ide e keqe. se po e shikoj tani, neve një kjo është djalë. tavolina e manifestimit të dish një. Çfarë themi këtu ne bëhet. E kam dëgjuar shumë shpesh te Jonida, bile Jonida ka thënë që kjo Kjo tavolina. Po. Të bile ngrë. kjo studio. Kjo studio në fakt është shumë ogur mirë. Shiko, unë mendoj për dëshirat që- e të ftuarve. Big Brother Fan Club Do ishte ndryshe me një mashkull. duhet të udhëhiqet nga një djalë. 6-ta. 6 ase Ka tash ardhur momenti, thua? Po ka ardhur momenti, edhe uroj që të bëhet, se fort më kish pëlqyer. Okej. Ta urojmë edhe ne. Ta urojmë edhe e la ne. me energjin. Se e kam unat magjin tem. Po s'kemi ujë pishine. Ska, po. Niko shkon atje, na bën duaj se në shizon top e Po, ke. edhe ju asjell këtë gjë. Kemi ujë Ose shkojmë në shizon pishine. top edhe. Ke pasur situata shumë të bukura. Edhe humor plot, edhe histori. Shumë kom pas edhe jam kënaq se kur i bëjsh ato edhe i merrshin qaq shumë seriozisht. Unë veç dhezna ma shumë. Me ju Helen ke folur më pas. Me Juelën një herë më ka shkruajt në WhatsApp, edhe më ka lyp bileta për te Fifi mos gaboj. Ja lesin? Jo, veç që thash që linkun që të mundesh me blej. Sa i ke. Po jo, tash unë nuk më i me Po ai nuk është shpërndarës biletash Po tani. mirë, bre se ishin shok në Big Brother. Jo, nuk ishin daq. No. Nuk ishin daq. Duhet ta bëjë zemrën bukur. Me Juelën po, me Rogertën jo. Rogertën never. Okej, tani Rogerta, e kisha harruar. Unë do nxjerr një sekret. Ti ke qenë brenda shtëpisë dhe Niko ka qenë në këtë studio dhe ne komentonim gjërat që ndodhin në Big Brother. Hajde Niko, inshallah s'ke fol na i thënë. Po diskutonim për historitë tuaja, historitë e vështira që treguat Uja kam thënë tek festa e Top Albania. Jo, T'ja after party. themi dhe dëgjuesve tani. Pra, po diskutonin për historitë tuaja të vështira që keni kaluar në jetë dhe unë me thënë të drejtën e kam postuar edhe në Instagram, e thash edhe në transmetim që historia jote në fakt më ka prekur jashtëmanse shumë. Edhe e kam përjetuar. Në momentin që unë po e diskutoja në studio, ky zotria tha, jo, bre, nuk është një histori shumë. Nuk është dramë, thash, se për shembull Nuk është drama dramë. për mua është tregova një histori dramatike që unë kisha përjetuar shtatorin e Ndoshta ka kaluar. të bëjë me faktin, Dhe thash- edhe që Niko i do shumë qenë dhe ku diun, nuk e di, me këtë e lidha. Dhe thash drama ime, ashtu dramën e shndritit. Kjo ka qenë e vërteta. Unë kafsht shumë edhe e kuptoj që mundet Niko me perceptu
se më herët të spjegova një farë pjesë se dikush i percepton një sheh, i dëgjon, nuk i jeton. Po jo duke i përjetuar. Unë kam jetuar ato dhe normalisht për mua ka qenë ndryshe, për dëgjuesit mundet me qenë një diçka e thjeshtë, dhe nuk është që s'ka problem, gjithkush mund të mendu diçka. Se në atë moment unë thjesht isha kështu, ajo është historia ime, do të thotë që tash duheni të gjithë të emocionohen apo të thoni wow, çka ke përjetu. Dikush e gjen vetën, dikush nuk e gjen, dikush e merr si mesazh, dikush vetësim, civilizim që duhet me fol, diçka e tillë. Unë këta unë mendoj që në shoqëri tonë, ku jemi tash, na kemi një rol shumë të madh në qoftë se ndryshimet fillojnë nga ne, për me fol detaje të cilat njerëzit e tjerë druhen me i thonë publikisht. Ndoshta është një histori shumë e thjeshtë për dikën, po për dikën mund të më kanë një dritë që unë kur kom dalë, kur i kom lexuar mesazhet që sa shumë njerëz kanë pas histori të ngjashme, unë jam shoku se thësha wow. Duhet të jetë dikush që të ngrej zërin, dhe në fakt ti ke dhënë mesazhe shumë forta në këtë pikë. Ka storje, domethënë video, njerëzit që janë link me storyen tëme dhe kanë dalë dhe kanë fol histori të veta. Unë jam gëzuar shumë. Domethënë që e kum bën një njeri me marr, me vendos telefonin e me tregu historinë. Dhe gjej guximin për treguar dhe për të folur. Për mua është fitore një farë forme në aspektin e vedisimit shoqëror, sepse tash ai person që e ka bërë video, ndoshta dikush nga ai person do të motivohet të jetë, sepse ndikon në mental health, në shëndetin tonë mendor gjithsesi. Unë atë pasdite që thash u gjykova shumë se kemi qenë 4 këtu dhe u gjykova nga të 3 dhe isha i vetmi që thash, okay, në raste të tilla mendoj që njerëzit duhet të punojnë duhet të punojnë me frikrat të tyre, frikrat ose traumat, se mbasi ti e ke kaluar si frika njerëzit, mund ta ka kaluar një traumë dhe kanë sikletosen, trëmben. Në këtë gjë e justifikova që je i rritur mjaftueshëm që mund të punosh me këtë gjë, se ka dhe gjëra të tjera apo histori të tjera që njerëzit e kanë të pamundur fare të punojnë se nuk ekziston personi tjetër që të patjetër. Siç preja unë dramën time që thash për mua dramë është kur humba babain, nuk e punoj dot këtë gjë me veten time se kupton. Në këtë aspekt. Tash, po këtë këtu tjetuarit e secilit prej neve mundën me qenë shumë për dikon mundën me qenë shumë light, për dikon mund me qenë shumë. Unë jam peshk, edhe thonë që peshqit janë më të ndjeshëm si natyra. Unë jam peshore. Më keq se ty jam. Varet çore ke. Jo, jam binjak, po thua peshqit janë dhe në një botë paralele, janë çik më emocional si tipa, janë i përjetojnë trefish edhe qyshe përjeton se çore unë kom kajt një para një ove, para me një veturë shkeli një mace. Edhe unë shumë u preka, kupton se unë jam i ndjeshëm në këtë rast se i du kafsh, nuk është se jam as heke këtu, a i du, më pëlqejnë edhe kaq, por që ka dhe histori të cilat... Ka zakon Jonida, do të hapi drama këtu. Jo, thjesht e pyeta, sepse pak më parë ju prekët një tjetër temë, të tipit njerëz që nuk të kishin folur me vite, u kujtuan më në fund, që tani ti është ndriti i Big Brother, njerëzit e ka njohur, ja ideali që pati guxim të flas, të jap mesazhe të bukura, të jap forcë dhe dikujt tjetër që mund të ketë kaluar të njëjtën histori. Por këta fëmijët e vegjël, ke pasur më kontakt pra këta bullizuesit që ty të kanë bërë të mos e shijosh atë siç duhet atë 10 vjetorin tënd që ishte në këtë fazë? Më jep emrat mua, si dhunat. Çfarë bëhet me këta? Domethënë se njëri prej tyre është i burgosur. Makes sense. Tjetri jeton jashtë, edhe njëri prej tyre punon në një bar, kafeteri, si kamarier në Prizren. Unë nuk kam të bëj ma me jetët e patjetër që po. Edhe adin thjesht nuk ekzistojnë ma. Pavarësisht që ndoshta ka pas tentativat përshëndetjes. Por jo, më fal. No.
Asnjëherë. E kuptoj. Po edhe nuk qëra unë jam një person që pritshmëritë i kam gjithmonë në zero, asnjëherë nuk jetoj me pritshmëri dhe tash më bën një bisedë shumë konstruktive me juve jashtë atje kena më bëu diçka ose edhe tash më shkuune me pritshmëritë mi pas gjithmonë. Jo, unë pritshmëritë i kam edhe për njerëzit, edhe për planet, edhe për gjithçka i vendos në zero, se jetoj shumë aqet. Edhe më vinë gjanat pak ma mirë se sa kur i stërmendoj, i overthink çka nëse bëhet, çka nëse s'bëhet. Edhe unë çka i këshilloj njerëzit është që në jetë nuk duhesh kur ma me mendu për çka ka kalu ose për çka ka me ardhur. Duhesh me jetu tashmen, pa tjetër duhesh me qenë i fokusuar në krijimin e vetës, unit tënd të brendshëm, që bë mirë, gjen mirë, bën keq, gjen keq, karma ekziston. Kështu që nëse unë punoj për veten time, unë manifestoj gjana për karrierën tem, ato kanë me ndodhë, se s'ka rrugë dalje tjetër. Jam shumë e lumtur që e kështu, më vjen shumë mirë. Unë kam punu shumë me veten, edhe se nashta dikush mundet me thonë letë ka me thonë, unë e di çka është stigmatizimi jashtë atje, po flas për njerëzit që na ndjekin. Është shumë e lehtë me stigmatizu, me paragjiku, po ajo thjesht mbetet e jotja, nuk është e imja, nuk është ajo që ti e thua imja. Edhe ja prandaj më ka pëlqyer edhe Big Brother, ka qenë shumë vetvetja. Në edhe në gjëra dhe kur fliste me nerva dhe kur gjërat fani që thosh, ishte vetvetja, jo i stisur, jo i kamufluar. Më vjen shumë mirë se të njëjtën koment nga e marr nga shumë njerëz edhe gëzohem, realisht gëzohem. Të njëja dhe nga jashtë dhe kisha frikën që mbase do strukesh pak me gjithë situatat që ndodhen, por ty kjo gjë nuk të ndaloj që të bësh lojën tënde, të krijosh miqësi, armiqësi, po edhe të krijosh një fanbase shumë të madh nga jashtë, që se i ka njerëz që kanë ndjekur dhe kanë pëlqyer shumë për atë gjë. Isha ai djali pozitiv që ishte totalisht kundra gjithë rrymës dhe i shkëputur nga ato historitë dhe dramat aty. E vërtet. Tani ne jemi në Top Albania Radio, por ti po ashtu që Niko nuk e përmendi, ke bërë edhe një tjetër deklaratë që Top Channel është ëndreu të më e madhe, vazhdon të jetë dhe çfarë do ndodh? Sa i përket karrierës. Kosova për Shqipëri. Kjo tavolina. Kosova për Shqipëri. Unë mendoj që Top Channel mbetet media më e madhe shqiptare, shqipfolse, se me vlera shqipshmëri e gjana kalon edhe mediat e Ballkanit edhe më tepër, por normalisht unë si një gazetar i ri, nuk jam gazetar i një kohë të shkuar, jam në hapat e mi të parë ende, edhe pa dyshim që secili prej njerëzve që aspirojnë për me kriju diçka e kërkojnë më të mirën. Edhe për mu mbetet më e mira, për mu mediat në Kosovë, e kom thonë të Ronaldo, kanë problem me zhvillimin e produksionit. Do me thonë, me kriju një produksion që merret me një program të veçantë. Sa unë e kom kriju emisione, programe, po kam qenë autor, kam qenë producent, do me thonë kam ba 5 në 1. Nuk ishe staff edhe jo 5 në 1, po e thamë shumë me modesti. Më modesti, kam patur. Se Niko ka punu në Kosovë, ka pas një eksperiencë, krejt tjetër. Por, unë i kom kalu 5 vite në media atje, edhe e kom pa që shpunohet në Top Channel. Edhe kush nuk e kish dëshiru. A shumë nëse unë e thami jo, unë gënjej, sepse mendoj që edhe në Kosovë shumë gazetar, mos tam krejtash, e kanë ëndër me ardhë në Top Channel. Edhe e vërtet është. Le ta pranojnë ose mos ta pranojnë, unë e di që kjo është se politika. Po, është vërtet një punë kolosale, secili ka detyrat e tij. Mos harrojmë sepse pa i nënçmu ose neglizhu është sistemi i punës që bëhet atje. Uroj që të përditësohen në zhvillim të diçkaje pak më relevante edhe për publikun, po edhe për punonjësit, se nëse ti e zhvillon profesionin tënd gazetarisë, zhvilloje të gazetarisë, do më thonë, ose zhvilloje profesionin e regjisorit. Duke qenë vetëm regjisor. Po pra, jo një qenë punë. Sepse bëhet shumë më mirë. Bëhet shumë më mirë. Je shumë efikas edhe më. Patjetër.
më i Produkti final përfshirë. del shumë i bukur. Produkti final është më i bukur normalisht. Sepse ne këtu jemi përfshirë të tre në bisedë dhe duke qenë se jemi drejt fundit të Pardon My French, Oh, no. Nikos do t'i lë. Ta pyes vetëm diçka. I ke rritur Të çmimet drejtën. tani mbas Big Brotherit? Çmimet E bashkëpunimit. bashkëpunimit. Normal. Sa? Realisht nuk është që kom pas në i farë kontrate për me zbatu çmimin që kom prit. Por që normalisht bashkëpunimet ndryshojnë për shkak se ka ndryshu edhe audienca, ka ndryshu tregu. Reachin e ke më të lartë. Zgjerimi i njerëzve që na ndjekin Me është Selinën shumë i madh. si po shkon, keni folur se Shëndriti është në Tiranë edhe për një tjetër arsye, që ndodh pas nesër. Me Selinën po kom fol sot. Kom fol me Kret, kom fol se Bajram. Kom fol me Gretën, Selinën, Mateon, Brikenën, Gimbon. Selina është në Kosovë. Kena pas bile bashkë me ardhë, po dëllën do punë tjera. Edhe erdha on. Çfarë punës na tregon? Po vendosën me ne. Kush e kishte marrë në sysh? Nuk e di, është pak me grip, po i kalon. Tani do e themi pse je për një tjetër motiv në Tiranë, pavarësisht se erdhe që sot për programin, apo e ke të ndaluar? Se di, Do ta s'm ka shohim në thonë një diçka. videoklip. Në një videoklip të një artiste shumë të madhe që së fundi ka bërë Doli, Naomi. e nxorrën. Po jo, nuk tham artiste. Mirë, po tham Do artiste jetë shumë të në një madhe. videoklip që mezi po e presim, Yes. edhe ne urojmë me gjithë zemër që Edhe unë më zi përpres me përjetuesit që më konkur me një videoklip. Një klip. Nuk do ta quaja figurant, do ta quaja aktor aty. po, edhe aktron Ke aty. aktruar te Bigu ti? Jo, asnjëherë. Po aktor, ke parë duke aktruar vërtet? Patjetër. Do një Mirë. O zot, po më ngacmoni. Miri, plot ka pas. Aden është se qëre, Miri ka aktruar në disa momente, se ta shko jena. Ka aktruar në disa momente kur është dashur me mbrojt veten. A kupton? Që se aty duhesh me luftu për veten, edhe i kuptoj nëse dikush aktron për të dalë i pastër. Okej, atë ngënjeshta të bardha, zeza, por që vetën pjesë të aktrimit dhe pastaj bëjmë pjesë e narrativës qëndrimit aty. Edhe stimo nuk i kthem mbrapa, duhesh me Do ta mbajt. vazhdosh narrativën, po thua. Prandaj mendon se Po. Prandaj mendon se nuk e mori çmimin e parë, se ka qenë një nga deklarata që Miri nuk e mori çmimin e parë sepse ndryshonte shumë shpesh opinion. Pra thoshte një herë këtë gjë që Jonida është shumë e mirë, pastaj thoshte jo, Jonida nuk. Për Selin ka qenë si Unë i deklaratë. kom thonë Mirit në shtëpi se pavarësisht opinionit tem kritik, duhet me qenë shumë po mënoj të aftë për me kuptu një opinion kritik, nuk është kjo sharje ofendim. Unë mendoj e i kom thonë edhe brenda shtëpisë, ti nuk e ke fitu Bigun për shkak ti kishe mujt me fitu Big Brother në momentin që ka ardhë mami Selinës edhe veç të shequ stop, unë po du me dalë jashtë, me talku atë zonjë edhe me i kërku falje. Ta kish bo qatë gjest, unë besoj që publiku ish këthy krejt të mire, po. A i zgjodhi me thënë, tash do një mja dhanë Selinit, okay. Ndrit strategu. Jo, më pëlqen si gjë, më pëlqen si gjë. Logjika që Kishte po ndodhur, përdor. besom që të kishte ndodhur. Ose do ekzistonte Rogerti në ato momente, fenomeni. Ua, fenomeni në lëre ha tani. Por ajo. Se jemi edhe në fund të kësaj bisede. Shëndrit shumë faleminderit. Je shumë i Të mirë, jemi shumë shumë pozitiv. mirënjohës. Shumë ju dua dhe jeni tepër të mirë. O zot, sa po mrihet ala, po. Je i mirëpritur Oh, wow. kur të duash, të jesh co-host me ne. Patjetër. Kur doni. Kur ti jesh në Tiranë, mund ta bëjmë prezantimin që nga fillimi i programit, por me rubrikat që kemi ne do Po, jesh more. bashkëprezantues. ka Nëse ke great. dëshirë, mund të na bashkohesh kur të vish në Book Tiranë. me on. Je i bukuar. Mërkurën tashmë. tjetër këtu ora 6 me 8. Jemi në fund të Pardon My French. By the way, edhe një diçka tjetër. Pardon my friends, duhet më konë shumë ma shpesh. Jo vesh një javë. Unë e përcjelli. Mendoj që po je- duhet pak ma Ta shpesh. bëjmë më shpesh thua. E thante kjo tavolina. Dy herë në javë. Faleminderit që na ndoqët Faleminderit, nëpërmjet Top faleminderit. Albania Radios, Thank por you. edhe kanalit 10 në digital. Shihemi dhe dëgjohemi të mërkurën tjetër. Ciao Ciao, ciao. ciao.